Mbi 117 persona të vrarë dhe 200 të tjerë mbetën të plagosur në burgun e Dubravës, në një prej masakrave më të rënda nga forcat serbe në Kosovë. Ish pjesëtar të UÇK-s, që gjendeshin në burgjet serbe, u grumbulluan në këtë kompleks, ku më pas u mitraluan nga vetë gardianët e burgut. 25 vite më pas, drejtësia nuk ka folur, ndërsa të mbijetuarit i kanë ende plagët e freskëta. është numri i viktimave që janë shkaktuar nga ushtria serbe në Kosovë, por vetëm pak autor kanë dalë para drejtësisë. Paradoksalisht, ish drejtuesit e UÇK, që ishin viktimat e gjenocidit, ndodhen prej vitesh në bangën e të akuzuarve në Hag. Përse krimet serbe në Kosovë vijojnë të mos ndëshkohen. Kush po i lëviz fijet? Ky është vendi ku ka ndodhur një ndër masakrat më të tmerrshme në luftën e Kosovës në 1999. Në këtë monument janë gdhendur në shenjë nderimi emrat e 888 burgosurve, nga të cilët 117 të vrarë, 186 të plagosur dhe 185 të mbjetuar, të asaj që njihet si masakra e burgut të Dubravës. Edhe këtë 25 vjetor, burgu i Dubravës, në afërsi të Pejës, u kthye në një vend përkujtimi, që rënkon pa gjetur ende drejtësi. Krimet e luftës as nuk falen, e as nuk harrohen, dhe në Dubravë, dëshmitë e shumta tregojnë se është kryer një krim lufte. Këtu kanë vdekë, shokët e me kanë vdekë, po. Shumë e rronë me pritu këto, masakra këto. Më falni. Ai kujtuat që këtë sekundë ndoket ai gardiauri aty që ka qenë në kallashin e madh dorë për pushkatimin tonë. Jetë ndoket mas 25 vite, ndoket po vjeti kom të asaj kohë, nuk e më heken kur për i syve. Muret e këtij burgu mbartin ende gjurmët e granatimeve dhe plumave që u gjuajtën ndaj të dënuarve që ndodheshin brenda rrethimit. Në vitin 99, pasi NATO nisi sulmet ndaj ushtrisë serbe, në Dubravë do të vijë në jetë një nga projektet gjenocidiale më të tmerrshme. Burgu ishte një nga komplekset më të mëdha, me rreth 940 burgosur, dhe aso kohë ai përdorej edhe si baza ushtarake më e madhe e ushtrisë serbe për të gjithë zonën e Dukagjinit. Duke parandirë se si e tillë mund të sulmojë nga NATO, Serbia vuri në lojë një skenar ogurzi që do të merrte qindra jetë. Në fund të prillit 99, në kulmin e bombardimeve të NATO-s, një pjesë e madhe të burgosurve politik, ish ushtar të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, që ndodheshin nëpër burgjet serbe, u sollën në Dubravë. Aty kishte edhe persona të dënuar për vepra të tjera. Fakti që neve na lëvizën në rrethana aq të vështira, domethënë që të lëvizej në kohën e bombardimeve, na jepte të kuptonim që diçka nuk ishte në rregull, mbase nuk e dinim që një gjë e tillë na priste, por që na shkon dhe mendja se mund të përdorishim sikur mur i gjallë gjatë luftimeve me ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Por nuk na shkon dhe mendja se mund të ndodhej diçka brenda burgjeve. Ty di domethënë që ishim në një farë forme të garantuar sepse burgjet ishin të mbrojtura me konventa ndërkombëtare. Rreth 200 luftëtarë të UÇK-s u mbyllën në izolim në një nga pavionet e burgut të Dubravës. Ata ju nënshtruan dhunës sistematike. Ne kemi pas një regjim tipik Auschwitz. Kemi qenë robër lufte, do të nuk kemi pas drejt as komunikimi dhoma me dhomë dhe as daljen nga pavionet tona. Pasi që ishim në izolim, rrashim çdo ditë. Çdo që na veke ushqimi, na veke edhe rroja. Edhe vishin gardianët dhe thënin, asnjë shqiptar nuk është Kosovë mo, për pas juve në burg, të gjithë të tjerë kemi qenë në shtetin e Shqipërisë. Parathënia e saj që do të ndodhte, në fakt kishte nisur të shkruaj që të dielën e datës 16 maj.
Autoritetet e burgut liruan krejt papritur intelektualin e njohur Ukshinoti, por në fakt ai duhej të lirohej një ditë më pas, më 17 maj. Prej asaj kohe, nuk dihet asgjë për fatin e tij. Në 19 maj, duke konsideruar një bazë ushtarake të ushtrisë serbe, avionët e NATO-s bombardojnë godinën C. Si pasojë, vdesin 3 burgosur dhe plagosen disa të tjerë. Ky moment do të shërbente për të vënë në jetë skenarin e mirë menduar nga forcat serbe, të cilat vetë utërhoqën jashtë mureve të burgut. Një taktik për të fajsuar NATO-n për atë që do të ndodhte më pas. Të burgosurit për 2 ditë fjetën në ambientet e jashtme, pasi nuk kishte menaxhim nga personeli i burgut. Më datë 21 maj, kanë filluar sërish granatimet, ku mbetën 19 të vrarë dhe rreth 20 të plagosur. Gjatë ditës ka pas raste ku janë fut gardianet apo uniforma të ndryshme edhe ushtarake, po edhe civil, edhe kanë vrarë të plagosur, kanë vrarë në pjesë ndryshme. Me të mërshmi e këtij skenari ka ndodhur më datë 22 maj. Në orën 5:40 të mëngjesit, i kanë ftuar të gjithë burgosurit të grumbullohen në këtë vend që shihni, me pretendimin për t'i transferuar diku tjetër për shkaqe sigurie. Të 940 të burgosurit formuan 5 rreshta, rreth 200 metra të gjatë. Në pavesi të plot, forcat serbe nisën ekzekutimin e tyre nga kjo vendroje dhe muret e rrethuese, duke derdhur breshëri mitralozi, armësh të ndryshme e deri bombadore. 10 persona humbën jetën. Dhe të rreshtohemi për 2 njerë, kanë thonë, pastaj në kanë thonë për 4. Do thotë që të grumbullohemi sa më shumë, që mos t'ju shkoj hoq as domon asgjë. Kanë gjetë vdekjen me siguri 6-7 vetë po atë ditë. Janë plagosur shumë të burgosur dhe të gjithë kemi ikë në këtë drejtim dhe këtu që kjo ka qenë si beden me thonë ku jemi mundu të strehomi. Pjesa tjetër e të burgosurve mundi të vrapoj deri në këtë breg që mbrojti me qindra jetë. Gjithçka ka qenë e papritur për të burgosurit, të cilët vetëm pas aktit makabër u dhan kuptim lëvizjeve të dyshimta që paraprinë. Në mbrëmjen e 22 majit kishim fjetë pothuajse shumica këtu dhe gjithë ata të plagosur që kanë qenë të shtrirë këtu nën përkujdesjen tonë dhe në mëngjes kur ka filluar granatimet gjatë natës kemi dëgjuar lëvizje. Të gjithë burgosit ka dëgjuar lëvizje jashtë mureve. Tmeri të dënuarve shqiptar zjati me ditë. Aq e rëndë dhe pa shpresë ishte situata, sa një pjesë e tyre u fshirë nëpër këto puseta, por edhe ata u ekzekutuan. Disa vran veten përballë tmerrit. Kur kanë hyrë komisaria me datën 23 maj, i kanë heqë pusetet dhe i vrojshin. E nëse janë vrarë njerëzit nga bombardimet, nga aeroplanet s'kanë pas allëtia, armë të vogla. Ata të burgosit janë të vrarë me armë të lehta, me automatik, kështu që me pluma. Një ndërta jo më dhonë që e ka marrë një plumë te fusha sportit me datën 22 maj. Filloj të kondumon një du me ranë nga të vrarit. Kjo pjesë të ishte nuk ishe mundësi ka me kaluë. Thuhet fetarisht me kalu mbi kufomat e të vdekur është në katë. Por s'kishe ka kalon, po ka përcyje nëpërmes tyne. Nga bombardimet në këtë pjesë të murit, ishte krijuar një hapësirë, nga e cila të dënuarit tentuan t'i shpëtojnë masakrës. Por jashtë, i prisnin forcat serbe të gatshme për sulme ndaj të pambrojturve. Ka qenë një vrim e madhe që atje ku ka mund me dalë lirisht, kush doj, po i ka prit vdekja nej, nonën tjetër, sepse kanë qenë krejt për rreth ushtri, polici. Bislim Zogaj, Bajrush Xhemali, Niazi Kryeziu, Sadik Zeqiri dhe Aqif Iljazi janë disa nga të mbijetuarit e kësaj masakre. Të gjendur në këtë burg, si ishte burgosur politik, gjatë 5 ditëve të pashpresa të këtij terrori në maj të 99, ata u organizuan për të shpëtuar sa më shumë të burgosur. Secili prej tyre ka për të rrëfyer Dubravën e vet. Duke qenë se ishte bombarduar një herë, avioni C u konsiderua më i sigurti dhe u kthye në spitalin masiv, ku grumbulloheshin të plagosurit. Në kohën që pushonin mitralimet, grupi i studentëve të Prizrenit dilnin duke rrezikuar jetën e tyre dhe kontrollonin për të plagosur,
i sillni në pavion ku një grup tjetër ju jepte ndihmën e parë. Mes të shtonave që vinin her pas here nga të gjitha drejtimet, një grup tjetër dilte për të bërë verifikimin e viktimave dhe mbajtjen shënim çdo emër në mënyrë që askush të mos harrojë. Haqi Filjazi ishte mbaruar shkollën e mesme për mjeksi dhe ndodhej në Burg së bashku me vllajin. Ishin arrestuar si pjesëtar të UÇK në maj të vitit 98. Fillimisht ishin izoluar në burgun e Prizrenit, më pas u dërguan në Nish dhe në prill të vitit 99, kur ishte edhe vlugu më i madh i bombardimeve ndaj qarqeve serbe, i sollën në Dubrav. Isha shtangur nga pamja që pash, domethënë nga rrjedhja e gjakut që i didi prej qafës edhe isha i shtangun, atëherë vjen vllau dhe më shkund në një farë forme, tani është momenti që ti të veprosh. Tani duhet njohuritë tua për dhënien ndihmës parë, atëherë e di që kam bërë presion, domethënë jam përkulur dhe jam sul drejt të plagosurit, kam bërë presion me dorë për ndalje gjakderdhjes, edhe kam këshilluar vllaun edhe një shok tjetër Defrimin, i kam thënë vraponi drejt spitalit të Burgut, çfarëdo që gjeni aty, merrni. Veç pak jod, pak fasho, e vetmja ndihmë që mund t'ju jepnin në ato kushte, ishte të ndalonin gjakderdhjen. Kemi filluar me improvizu, domethënë kemi marrë çarshaf, kemi improvizu fashat të gjersive të ndryshme për me pas mundësi me i dhënë ndihmë. Bislim Zogaj, që kishte një eksperiencë të mëparshme si infermier, u vu në krye të skuadrës që do të merrej me të plagosurit. Ai ishte arrestuar në janar 97 si grup i parë i UÇK dhe pas disa burgjeve në Kosovë dhe Serbi, më 29 prill e nisën drejt Dubravës. Pasi u shpëtoi breshërive, u streua te godina e ambulancës, ku filluan të vinin të plagosurit. Në fund të datës 23 maj, ishin 109 të plagosur të palëvizshëm. Kam bukështie me folë se kam përjetu për matrona. Kam pa njeri, më falë. Kam pa njerëz kër jeshtë qarë shpina, e kam dalë kondët prapa, pastaj jeshtë fut femuri, ka dalë koma jashtë. Kam pas një person kër kam fut kokën, dorën për fundi kokës, për të quë, me ndihmë mu, dhe kam hjek dorën me kanë betë trute e ati të burgusi. Normalisht, ai s'kishte jetë. I mbijetuari i rrëfen se i kanë mbajtur gjallë të plagosurit, duke i gënjur se po vinte kryq i kuq i merrte. Më datë 24 maj 99, Bislimi së bashku me shumë djemë të tjerë të guximshëm, që u dhanë ndihmën e parë, ishin të fundit që u ngjitën në kamionet për transportin e të plagosurve drejt spitalit të Prishtinës. Ka qenë vështirë dhe kur kam parë një shok të gjeneratës në shkollë, ishte këput këmba në këtë pjesë dhe kishte mbetur vetëm lëkura. Po tek këput shakëmbën, mund të ndalja gjakderën me lehtë. Kem të detyruar për t'ja ndalë gjakderën. Gjakderën ja ndalëm, jetoj edhe rreth një orë, po pas një orë ndra jetë vaj. Më kujtohet një rast një plak, një mëshuar, për një moment kishte humbur durimin dhe besimin edhe vjen dhe kërkon për me thot doktor, mytëm, se nuk po du më mytë shkicë, po du më branë dorë tyne. Edhe më nërna ta qësë o bas, unë jam për me shpetu, jam e ndimu, jo me mytë. Niazi Kryeziu është njëri nga të rinjtë e grupit studentor nga Prizreni, që shpëtuan 10 jetë për gjatë 5 ditëve të masakrës. Ishte arrestuar si ushtar i UÇK, ishte dënuar në vitin 98 dhe erdhi në Dubrav nga Nishi. Më datë 24 maj, teksa po hipnin në kamion për t'i transferuar në një tjetër burg, në këtë vend kanë parë një grumbull me kufoma. Mas pari kemi bërë numërimin dhe arrestimin ose grumbullimin e kufomave, edhe kemi ngarkuar në autobus ose në kamion, së pari gjithë të gjallët dhe ata që nuk ishin plagosur, ata që ishin pak plagosur dhe shumë plagosur. Këtu të kjo qoshja këtu pas meje, kemi parë disa nga shokët, rreth 14 kufoma, cilat kanë qenë me një lloj uniforme. Ishin të grumbulluar, edhe them të drejtën, e vetmja mënyrë më e drejtë për të numëruar ishin të numëronin këmbët. Bedri Kokola ka mbetur i plagosur një ditë e gjysmë. Ai ka mbijetuar i izoluar në gjendje kome për më shumë se 30 orë poshtë kufomave. Ishte plagosur në kokë, në barkë dhe në këmbë. Ai ka mbetur në kufoma dhe ditën e nesërme, diku pas 24 orë, 6 orëve, e kanë bartë 2-3 burgosë dhe kanë bru deri te salla sporte
ishte mbushur goja me gjak, dhe koha kishte bërë që gjaku i tij koagulloi, të trashej në gojë, dhe kam arrit për një moment t'ia fus gishtin në gojë dhe t'ia nxjerrë pjesën e gjakut, dhe për një moment kur e kam nxjerrë një frymari që ju ka shëruar frymarrja. Padmirësisht Bedriu ka mundur të mbjetoj, por ka pësuar mbi kurisë tortura për te imagjinatës. Më datë 24 maj e kanë transportuar për në burgun e Lipjanit, prej aty ka shkuar në Prishtinë dhe kanë operuar. E kanë kthyer në Lipjan sërish, mandej në Prozhevac dhe më pas në Beograd, ku e kanë operuar 4 herë. Një herë e kanë operuar për shkak të plagëve të marra në Dubrav, 3 herë të tjera për shkak të dëmtimeve të plagëve të operacionit nga dhuna në burg, nga vetë mjekët që operonin pa anestezi. Qëta që më operojshin, si më dishin burg, ma theshin komplet operacionin, edhe prapë se prapë duke me intervenue njëjtin vend, ajo ka qenë maltretimi që thojnë jashtë njerëzor, ku të ka rre edhe mjeku në spital, ka rre edhe gardioni në spital, në prezencë djegve, ka në operu po anestezian. Ajo ka qenë krim mbi krim që ekziston nëpër shtetin serb që ka punë shqiptar. Të shpërfillur dhe të harruar, dëshmitarët e kësaj masakre, një pjesë po përballen me çrregullime të shëndetit mendor. Pas luftës nuk ashtë marrë askush me këta të mbijetuar të masakrës të Dubravës për një trajtim psikologjik, sepse mendoj se secili prej tyre veç e veç ka pas nevojë për trajtim psikologjik. Lufta në Kosovë, nga vitin 98 deri në vitin 2000, regjistroi një bilans tragjik me mbi 13.500 vrarë të zhdukur, nga të cilët mbi 10.000 ishin civil. Mbi 1 milion shqiptar të Kosovës u shpërngulën me dhunë nga trojet e tyre. Por këto viktima ende nuk kanë parë drejtësi. Fondi për të drejtën humanitare në Kosovë, që nga viti 99 deri më tani, është marrë me dokumentimin e të vrarëve të zhdukurve në Kosovë. Ata monitorojnë edhe gjykimin për krimet e luftës që u krye në Kosovë. Të dhënat nga ky proces i monitorimit tregojnë se ekziston një hapësirë e madhe për mos ndëshkueshmërinë për ata që kanë kryer krime lufte. Mbi 13.000 viktimat e shkaktuara nga gjenocidi serbëve, për të cilin në ryri edhe NATO, më pak se 80 persona janë dënuar me një akt gjykim të formës së prerë. Për fat keq, një çerek shekulli pas përfundimit të luftës, pas kryerjes së krimeve masive në Kosovë, shumica dërmuese e viktimave nuk kanë pa drejtësi. Përvoja ka treguar se në asnjë vend krimet e luftës nuk janë dënuar plotësisht, por në rastin e Kosovës, procedurat para gjykatave janë të ngadalta, konsumojnë shumë kohë dhe kapacitetet e gjyqësorit janë të kufizuara. Nga ana tjetër, shumica e autorëve të krimeve të luftës nuk gjenden në territorin e Kosovës. Ata janë strehuar në Serbi dhe janë jashtë rrezës së veprimit të gjyqësorit të Kosovës. Këto procese gjyqësore në mungesë i kanë sfidat e veta. Serbia nuk bashkëpunon, pra prokuria speciale për krime lufte në Serbi nuk bashkëpunon me atë Kosovës dhe duke mos bashkëpunuar është duke u ofruar hapësirë për mos ndëshkueshmëri atyre që janë përgjegjës për krimet e kryera gjatë luftës. Nga totali 80 personave të dënuar për krime lufte, 8 persona që kanë qenë në poste drejtuese politike, ushtarake dhe policore, janë akuzuar dhe dënuar. Mirëpo në gjykatat vendore, nuk ka pasur procese ndaj përgjegjësve me grada të larta ushtarake dhe policore, apo urdhëruesve të këtyre krimeve, duke bërë të vështirë dokumentimin e krimeve të luftës. Shumica e këtyre 80 personave kanë qenë të gradave më të ulta apo ushtar thjesht, përgjegjës thjesht. Mendoj që në Kosovë nuk ka një listë saktë të përgjegjësve për krimet e kryera në Kosovë. Ka aty këto dokumentet që dëshmojnë mbi përgjegjësinë e individëve, mirë po nuk ekziston një listë saktë. Dhe tani, pas 25 viteve, është goxha vështirë të dokumentohen krimet e kryera gjatë luftës në Kosovë. Shumë prej këtyre dokumenteve mund të jenë asgjësuar apo mund të kenë përfunduar nëpër arkiva private. Drejtësia nuk është dhënë as për masakrën e Dubravës. Vetëm 2 vite më parë,
shoqata e të burgosurve politik ka ngritur një padi pranë gjykatës së Pejës në lidhje me këtë masakër, por shpresat janë të vakta. Si zhduket edhe nga ky dokument, të mbijetuarit I njohin me emra dhe e dinë se kush janë urdhëruesit e kësaj tragjedie dhe çfarë roli ka luajtur secili prej tyre. Ne do të mundohemi dhe po mundohemi me grumbullu, domthonë fakte, edhe me akuzu me çdo kush për shkak se këtu dihet qartë. Po do të akuzojmë për plojën që kanë bënë neve këtu në çet fush po natyrisht për krime lufte edhe me akuzu për gjenocid faktikisht. Sadik Zeqiri ka qenë pjesëtar I UÇK dhe është arrestuar në gusht 98. Në 19 mars 99 erdhi në Dubrav. Ai e ka ende në bark klumbin që mori gjatë kësaj masakre. Dhe unë kam shku ka rreshtit 4-5. Edhe sa kam I në rreshtën I kam po njerëzit të orëgju, se ne dëgjeshim gjujtje të armëve gjatë kohër. Kam fillu me vrapu edhe ju kom afru një objektit, jem shef aty dhe ka fillu me marrë me mratë të arsyve, kur kam shti dorën, mu kam ushtë dora me gjak. Aso kohë sapo ishte diplomuar për drejtësi, Sadiku thot se pavarësisht akuzave të rënda që kishin për terrorizëm, burgjet mbrojnë nga konventat ndërkombëtare. Tashti ne edhe pse ishim në burg, megjithatë ne ishim në dorë të drejtësisë së Serbisë, sa kishin të drejtë ata që na kishin arrestuar apo s'kishin, unë ata s'mund të gjykoj. Kështu që për ne ka qenë shumë e befasishme ajo çka ka ndodhur, sepse ne kemi ditë se çka do të ndodh. Ne në burg jemi të sigurt, sepse ishim në dorë të Ministrisë Drejtësisë dhe Ministrisë Punëve të Brendshme. Valdet Rama ishte një ndër të burgosurit më të rinj. Aso kohë vetëm 19 vjeç e gjysmë, ai ishte një I burgosur politik që kishte provuar burgun e Prishtinës, Lipjanit dhe më pas në Dubrav. Jo frikë s'kom pas, e kena pas një qëllim, qysh me thonë lirinë e Kosovës, dhe kam nejt me burgosun politik që kanë qenë matë më shumë, më adhetarë, na kanë forcu në atë kuptimin. Tropiti u bë shosh nga 7 plume gjatë kësaj masakre. Ai shpëtoi mrekullisht dhe është një prej dëshmitarëve të gjallë të një masakre të padënuar me bazë etnike. Të burgosni tjerë që kanë pështu, që me thonë, kanë vazhdu, kanë ikë, jenë pshef në për skuta, në për masi u qetësu, mas tërka terrorve, kanë fillu me ordha ata edhe na kanë ndihmu, na kanë bojt me batanije, na kanë vendos pavilionin C. Faktikisht ushtarët e UÇK I mblodhën dhe I grumbulluan në këtë burg, u ka krijuar bindjen të mbietuarve se skenari ishte I mirëmenduar. Një plan që synonte njëkohësisht përmbushjen e shfarosjes mbi bazë etnike dhe fajësimin e NATO-s që bombarduan forcat që ushtronin gjenocid. Sigurisht që është ideu dhe është ekzekutu prej Ministrisë Punëve të Brendshme, na kanë grumbullu këtu rreth në vërtet 954 burgosur. Ne mendonim se ishte për sigurinë tonë, për të mirën tonë, por ai kishte qenë vetëm një skenar. Qëllimi ka qenë faktikisht me realizu një gjenocid të projektuar ndaj shqiptarëve që t'i shpërngulin krejt prej Kosovë. I kanë zgjedhur njerëzit që do të çdo gjë, sipas mendimit tim dhe të tjerëve, ka qenë e organizuar dhe e përgatitur nga regjimi fashist I Serbisë, që mi mbledh të burgosurit me e kërku një shkas që ne pastaj me na godit, sepse edhe gardian thashin na pse çka ju ka bën NATO-ja. Ekzistojnë konventa që mbrojnë institucione të veçanta siç janë burgjet, edhe në situatë lufte. Kjo I bën të mbietuarit të këmbgulin se nuk mund të ndodhte padinin e të gjithë strukturave shtetërore. Në çdo ngjarje të tilla, në çdo luftë, burgjet dhe spitalet janë të garantuara, kurse në rastin konkret ka qenë kundërta. Në burg ka ndodhur masakra. 25 vite më pas, kur provat fizike bëjnë gjithnjë më të pamundura, bara bie mbi dëshmitarët. Me kalimin e kohës, për fat keq shumë të tillë, shumë të mbijetuar të masakrave, tani me kanë ndruar jetë. Shumë prej tyre janë jo në gjendje të mirë shëndetësore që
t'i japin dëshmitë e tyre, kujtesa e tyre është zbehur dhe mundësia për identifikimin e kryerësve të krimeve është duke u redukuar, duke u zvogluar me kalimin e kohës. Në Dubrav, dëshmitarët nuk mungojnë, por ata nuk janë thirrur ose nuk janë dëgjuar. Megjithatë, ata këmbgulin se din kush i sulmoi dhe këto dëshmi publike i konsiderojnë prova me zë dhe figurë. është ploja që kanë bo vetë organet e burgut. Në të karakoll aty, për shembull ka qenë një gardian që kemi njohur gjithë, ka qenë një mitër, që e kemi njohur gjithë, se ai s'ka pas domthon as mos ka askur gjë. Kryesorja është që shteti si shtet e ka organizuar. Dhe ndihen emrat janë publik. Kanë qenë forcat policore ushtarake serbe. Kjo ka qenë edhe si bazë fortifikat për komplet regionin e Pejës dhe Dukagjinit nga forcat serbe. Kanë qenë gardianët ose rojet e burgut, po ashtu edhe burgosit serb dhe malezes kanë qenë të armatosur. Që e drejtësi ndërkombëtare cila ka neglizhu rastet që ka ndodhur në Kosovë dhe nuk i ka njeh. Edhe ne pse ne kërkojmë që ata të dënohen, s'ka lidhje janë, në Kosovë nuk janë. Le të dënohen të gjithë. Ne kemi listat e krejt strukturës komanduese të burgut të Dubrovës. Dhe ata njerëz ne kemi pa me sy. Ne të gjithë jemi dëshmitar që ata kanë bërë krim ndaj neve. Janë identifikuar të paktën 75 masakra ndaj popullsisë shqiptare në Kosovë gjatë luftës. Prokuroria Speciale në Kosovë ka nisur disa intervistime nga të mbijetuarit, por ritmet e hetimeve janë tepër të ngadalta. Me intervistun me 17 po këti muj Prokuroria Speciale. Mas 25 vite, do më thonë, dikush edhe ma intervistoj mu. Mas 25 vite me orë me drejt, dikush ku ke qenë që ke bon është pak, më ka duk pak e vënume. Për asë një masakër, për 75 masakrat e evidentuara si pas State Departmentit Amerikan që kanë ndodhur në Kosovë, ende aktorët, ata që kanë qenë në terren, ekzekutorët nuk kanë dalë para drejtësisë. Selim Lokaj nga Deçani, mësues historie, të se faji duhet kërkuar edhe mes vetë shqiptarve për mosbardhjen e këtyre masakrave. Masakra e Dubravës ka filluar, edhe të politizohet, edhe deri dikun të privatizohet. S'pas ki mujt me qunë hagë, ke mujt munges me i dënuar, së kurse dënuar të gjithë popujt tjerë. Të dënuar si jo veprim kriminal, por si masakër, si genocid. Po nuk më kujtohet në një seancë e Parlamentit të Republikës Kosovës, që dhe këto 2-3 vite të fundit, që është marrë me një problematik tillë. Masakra e Dubravës ende nuk ka një numër të saktë të viktimave apo të burgosurve. Ky monument u ndërtua në vitin 2022 dhe në të janë shënuar emrat e të gjithë të vrarëve, të plagosurve dhe të mbijetuarve që janë verifikuar. Për të dëshmuar, kushdo që do vije të interesohet për këtë masakër, do t'i ketë emrat e të mbijetuarve për të mund të shkojë të merr intervista të verifikojë realitetin. Ndërhyrja e forcave të NATO-s, si pasojë e spastrimit etnik dhe krimeve masive të serbëve mbi civilët shqiptar të Kosovës, e konfirmoi si një luftë të drejtë për plasjen e UÇK me makinerinë serbe. Shkëlzen Gashi ka nisur dokumentimin e masakrave serbe në Kosovë për gjatë 98-99, që njihen si të tilla edhe nga OKB. Më 14 maj 99, në fshatrat Qyshk, Pavlane dhe Hajq të Pejës, forcat serbe vran 72 persona, prej të cilve 71 shqiptare një rom. Mes të vrarëve ishte Qaush Lushi, 50 vjeçar, i cili u ofroi para pjesëtarëve të forcave serbe për ta shpëtuar të birin 20 vjeçar, Arjan Lushin. Megjithatë, pasi i morën parat, ata e ekzekutuan të birin, kurse Qaushin e pre në fyt. Në periudhën 7 deri në 10 maj 99, në qytetin e Gjakovës, forcat policore serbe kanë vrarë 109 persona. Ndërta, 10 janë në moshën 18 vjeçare. Më i vogli, 14 vjeçari Florent Sulejmani.
Mes viktimave figurojnë edhe 17 pjesëtar të UÇK-s. Më 2 maj 99, në studim të vushtrisë, forcat serbe vranë 101 civil të parmatosur shqiptar. Për këtë masakër nuk është dënuar askush prej ekzekutorëve. Prej urdhëruesve është dënuar nga Tribunali Penal Ndërkombëtar për Ish-Jugosllavinë me 23 shkurt 2011 Vlastimir Dordevic. Ai ishte shefi i Departamentit të Sigurisë Publike në Ministrinë e Brendshme të Serbisë. Ai u dënua me 27 vite burg, vetëm për vrasjen e 4 personave. Fajtorët e tjerë ja hodhën drejtësisë. Daniel Berisha mori 2 plumë në këmbë dhe ra për tokë. Përsipër i ranë 2 të vrarë dhe ai u shtir si i vdekur. Policët thollën batanie, i ndezën dhe ja hodhën sipër trupave. Sa po larguan ata, Danieli me këmbë të plagosur dhe i djegur në krah, doli nga shtëpia dhe u streua në mal, ku e kaloi natën me disa bashkëfshatar. Të nesërmen, forcat serbe i zunë të streuarit në mal, por i liruan të gjithë përveç Danielit, trupin e të cilit bashkëfshatarët e gjetën të nesërmen me 5 plagë të reja plumbash, 2 në ballë e 3 në krah. Këto janë vetëm disa të copëzat masakrave që ka përjetuar Kosova, të cilat bëjnë gjithmonë më të vështira të zbardhen. 25 vite më pas, ekspertët dëshmitar mendojnë se as institucionet ndërkombëtare dhe as ato të Kosovës nuk e kanë bërë punën siç duhet. Ka pas një mungesë të nismave institucionale në Kosovë që të bëhet dokumentimi i krimeve të luftës dhe i kryerësve të krimeve të luftës. Unë mendoj që nuk kemi bërë sa duhet. Nuk është ekuivalente, për shembull sot ju e dini që është aktive janë dhomat e specializuara gjykatës speciale dhe merren vetëm me krimet të pretenduara të bëra nga ushtria shtrimtare e Kosovës. Ushtria shtrimtare e Kosovës nuk ka vrarë civil, nuk ka bërë krime. Shteti serb ka qenë okupator dhe institucionalisht ka bërë krime, ja, faktin e keni këtu, do të dëshmitë ekzistojnë. 117 të vrarë dhe qindra të plagosur, disa ende nuk janë gjetur. Drejtësia nuk ka funksionuar, jo vetëm për masakrën e Kosovës, por për asnjë masakër gati në Kosovë. Gjykatat ndërkombëtare që kanë funksionuar në Kosovë deri në shpalljen e pavarësisë e kanë heshtë ndoshta edhe me qëllim. Tash kanë filluar edhe dëshmitar të vdesin. The voting has been completed. Please lock the machine. OKB miratoi rezolutën që e njeh 11 qershorin si ditën e përkujtimit të gjenocidit serb në Srebrenicë. Pamjet e Aleksandar Vučić, që nuk e pranon këtë masakër, bën xhiron e rrjetit. Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë në Hag e cilësoi si gjenocid, po më shumë se 8000 burra dhe djem të pambrojtur bosnjak u vranë nga ushtria serbe. 50 persona u dënuan me mbi 700 vjet burgim për gjenocid dhe krime të tjera të kryera. Kjo rezolut duket sikur jap dritën jeshile edhe Kosovës për të ngritur akta-akuza të reja. Kemi kërku edhe kërkujmë nga gjykatat që të gjithë përgjegjësit e masakrave në Kosovë e posaçërisht edhe burtë të provës të dënohen në mungesë, në qoftë se s'kan komi arrestu. Dhe kur Kosova të hin në Interpol, ata njerëz të futen në listat e Interpolit, që në çdo qytet ku të shkojnë, ata të arrestohen. Ndonë se serbët ishin xhelatët, që prej nëntorit të vitit 2020, 4 ish drejtuesit më të lartë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës ndodhen në paraburgimin e gjykatës Hagës. Gjykata speciale ka ngritur 10 akuza për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit ndaj ish presidentit Kosovës, Hashim Thaçi, ish krye parlamentarëve Kadri Veseli dhe Jakub Krasniqi, si dhe ish deputetit Recep Selimi. Kur që 25 vite, tëre gjykatat ndërkombëtare ka munduar edhe gjykatat e Kosovës ngritë aktakuzë dhe ish ushtarët të ushtrisë çlirimtare të Kosovës që kanë bërë vendin e vet. E gjykata e Kosovës nuk ka gjendje sot me ngrit aktakuza me dënu, me shpallë dënime për ata që kanë bërë krim, për ata që kanë vrarë burgosit që janë bërë çdo konvent ndërkombëtar të mbrojtur, ku ka besim. Në një dosje voluminoze të pa precedent, prej 1 milion faqesh, janë renditur prova të pretenduara të dokumentuara për të ngritur aktakuzën më të madhe në historinë e një gjykate ndërkombëtare. Ish-krerët e UÇK akuzohen për arrestim dhe ndalim të palishëm, trajtim mizor, torturë, përndjekje, burgosje, akte të tjera çnjerëzore, vrasje të palishme, si dhe zhdukje me forcë e personave. Kjo është një absurd dhe një padrejësi e madhe që bëhet ndaj Republikës Kosovës, po ndaj njerëzve saj, ndaj qoftë atyre që janë në Hagë.
qoftë ne që kemi pësu prej kësaj masakre, domethënë. Sipas aktakuzës, krimet pretendohen se janë kryer nga marsi 98, shtator 99, në disa vendodhje të Kosovës, por edhe në Kukës dhe ca anë të Shqipërisë. Mbetet e paqartë nëse kjo prokurori mund të ngrejë aktakuza mbi krimet të supozuara në Shqipëri, ku nuk është mbledhur asnjë provë. Por nëse në territorin e Shqipërisë do të ishin kryer krime, është e çuditshme se pse autoritetet shqiptare janë lënë jashtë hetimeve. Ku mund të flitet për vitin 1999 që do të kishte operacione ushtarake UÇK-ja, kur këto me 12 qershor ka hyrë NATO-ja, ka hyrë KFOR-i, dhe nuk ka pas mundësi të zhvillot asnjë operacion ushtarak. Ndërkaq, ajo çka është më e papranueshme është kualifikimi i këtyre njerëzve që kanë bërë krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Gjykata speciale u krijua në vitin 2015 nga Kuvendi i Kosovës si një detyrim për të hetuar krimet e pretenduara nga anëtarët e UÇK ndaj pakicave dhe rivalëve politik nga janari vitit 98 deri në dhjetor të vitit 2000. Ajo ka kompetenca edhe ndërkombëtare dhe kombëtare. Ishte raporti i senatorit të atërshëm Dik Marti dhe krimet e pretenduara nga ai për trafikimin e organeve që japi rrugën themelimit të speciales. Pavarësisht se më vonë, u vërtetua se këto akuza ishin të pavërteta. Ai shërbeu për të ngritur gjykatën speciale dhe për të ngritur aktakuza ndaj këtyre liderëve. Edhe gjykatat e ish Jugosllavisë që kanë pas të bëjnë me Miloševićin, me Mladićin, me Karađićin dhe me kriminal, domethënë jashtëzakonshëm të ish Jugosllavisë, nuk kanë kaq volum akuze. Zyrtarisht, aktakuza u bë publike më 5 nëntor të vitit 2020, por 2 vite më vonë, zyra e prokurorit të specializuar ngriti akuza të reja. Prokuroria pretendoi se ka dyshime për përfshirjen të drejt për drejt në krimet të Thaçit. Thaçi, Veseli, Krasniqi dhe Selimi akuzohen se së bashku me antar të tjerë të të ashtu quajturës ndërmarrje për bashkët kriminale kanë pasur për qëllim të ushtrojnë kontroll në gjithë Kosovën me të gjitha mjetet, përfshirë keq trajtimin dhe eliminimin e kundërshtarëve. Si duket, kjo më shumë është një veprim politik, thua se do të na bëjnë një ekuacion ose një barazvlerësim midis krimeve të organizimit shtetëror serb dhe gjëja krimeve të UÇK-s. Ose në një farë mënyre, ja, në vitin 1999 ne bombarduam Jugosllavinë dhe pas 21 vitesh ne ja po e gjykojmë edhe po e shoshisim në një proces gjyqësor edhe Ushtrinë Qëllimtare të Kosovës. Në aktakuz, thuhet se në mesin e viktimave kishte persona që dyshoheshin se ishin kundërshtar të UÇK-s dhe më vonë edhe të qeverisë së përkohshme, konkretisht serb, rom dhe ashkalinj, katolik, civil për të cilët pretendoi se bashkëpunonin me autoritetet serbe, ose që pretendoi se kontaktonin me serb. Shqiptar që ishin antar ose përkrahas të lidhjes demokratike të Kosovës ose të partive të tjera që konsideroheshin se ishin kundër UÇK-s. Shqiptar që nuk ju bashkuan ose nuk përkranin UÇK-n. Brenda 45 faqeshit përshkruhet se si gjëja Ushtria Qëllimtare e Kosovës ka pasur qëllime që të bëj kontrollin politik dhe ideologjik dhe thua se nuk ka ekzistuar fare në Kosovë ushtria dhe policia dhe administrata serbe. Thua se UÇK-ja është krijuar për të ndjekur kundërshtarët e saj politik. Bekim Blakaj thot se aktualisht po zhvillojnë 3 procese gjyqësore për krime lufte, ku kryesori është kundër krerëve të UÇK. Seancën e mbajtur në maj 2024 nuk mundën ta monitorojnë me pretendimin e privatësisë të dëshmitarëve. Shumica e sesioneve dëgjimore para këtyre dhomave të specializuara janë të mbyllura për publikun, pra nuk jemi në gjendje të dëgjojmë dëshmit e dëshmitarëve, sidomos dëshmitarëve cilët dëshmojnë mund të jenë edhe viktima të këtyre krimeve dhe deri me tani nuk kemi mundur që të nxjerrim ndonjë raport më të saktë mbi këto procese gjyqësore. Me dënimin e kasapit të Ballkanit, Slobodan Milošević, duket se u harruan kriminalët e tjerë të luftës. E gjithë infrastruktura në terren dhe ekzekutorët nuk kanë dalë para bangës së të akuzuarve as në Serbi, as në gjykatat ndërkombëtare. Ndërkohë sot, janë pas hekurave zyrtar të UÇK që bëri një luftë mbrojtëse.
dhe kreret e saj sot të bëhen të barabartë me Miloševićin, me Mladićin dhe Karađićin, vërtet është një paradoks dhe është një vërtet një njoll që nuk do duhej të pajtohej asnjë pjesë e kombit shqiptar. Procesi duket se do të jetë një maraton e gjatë dhe në kushtet e pikpyetjeve të mëdha ligjore. Si në asnjë rast tjetër, krerët e UÇK qëndruan 2 vite në paraburgim. Pra nga viti 2020 që u arrestuan, vetëm në vitin 2022 u ngrit një akt akuzë zyrtare. Nga 312 dëshmitar që kishin përfshirë në akt akuzë, deri më tani kanë arritur të marrin vetëm 60 dëshmitar. Një tregues që ky proces do të zgjasë edhe për disa vite të tjera. Po të ndjeket kjo logjika, atëherë duhej kalojnë 3-4 vjet vetëm të dëgjojnë dhe të parakalojnë aty lloj-lloj personazhesh. Kur flas për lloj-lloj personazhesh, mjafton të themi që dëshmitar i kësaj prokurorie pranohet edhe rezervisti serb, i cili ka qenë pjesë e strukturave të sigurisë. Proceset ndaj krerëve të ushtrisë çlirimtare mbartin një problematik të madhe që në fakt është interesi i serbëve që kryen krime lufte. Këtu ngrihet një pikpyetje e madhe. A vihet në dilemë ekzistenca e shtetit të Kosovës, nëse në skenarin më të keq ndodh që krerët e UÇK gjykohet që kanë bërë krime lufte? Nesër një gjykat ose një grup ose një forcë politike serbe mund të avej para gjykatës ndërkombëtare edhe legitimitetin e shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Kjo nuk do të ndodhë në asnjë rrethon, pra procesi i shtetëndërtimit të Kosovës nuk mund të vehet në diskutim në asnjë rrethon. Me frikën se gjërat po mbulohen nga pluri i arresës dhe pandërshkueshmërisë të mbijetuarit, thonë se institucionet nuk kanë ditur si të ruajnë gjurmët e dëshmive. Dhe i tillë është rasti i Dubravës, që u rindërtua në vitin 2000, me njëherë pas masakrës. Por hetimet ngecën. Unë mendoj që nda kësaj masakre spari pas luftës në Kosovë, misioni ndërkombëtar ka bërë gabimet e veta, sepse ky burg nuk është dashur të renovohet ashtu shpejt. Po mendoj që nuk është dashur të rregullohet, është dashur të jetë memorje kolektive kombëtare për atë që ka ndodhur një masakër. Këtu është çuditshme pse në mundu them ashtu shenjat e masakrës me mbulu. Çatje edhe ka qenë e bombarduar, domethënë këtu po i konvenon realisht, ai më shumë i konvenon Serbisë. Në asnjëherë, dhe në asnjë rrethon nuk duhet me evohu dhe me mshet. Hetimi dhe gjykimi i masakrës së Dubravës dhe episodeve të tjera të gjenocidit duhet të jenë larg politikës. Kjo garanton drejtësinë objektive në analizën që bëjnë dëshmitarët e masakrave. Merruni me politika ekonomike, me politika sociale. Mos e politizoni masakrën e Dubravës. Sepse masakra e Dubravës nuk ka qenë parti politike. Kanë qenë njerëz, por e kanë pas një qëllim përbashkë. Qëllimi përbashkë ka qenë ideali kombëtar. Edhe pas 25 vitesh, mijëra viktima, por edhe të mbijetuar që provuan teun e dhunës dhe krimeve serbe, nuk kanë marrë ende drejtësi. Ndërsa vrasit, ende në të lirë nëpër Serbi, ish krerët e shtetit të ri të Kosovës, po përballen me akuza për krime lufte të supozuara të kryera nga UÇK. Drejtësia duhet të flasë që t'jepen fund artificave bllokuese dhe tentativave destabilizuese në Kosovë.